Live jena! Po. Live jena! Live jena e me veç, mos u bëni horë kishe. Live jena! Mos më nal! Mos më nalni! Erdhëm të reklam. Tek hyrja. Hajde Marlena me hi me të parën. Mos më qitni kështu problem. Hajde të rakla. A e ki farë begji? A jemi begj, a e begjista, jo? A e ki në qafë? Live jena! Po. Live jena! Live jena e me veç, mos u bëni horë kishe. Live jena! Mos më nal! Mos më nalni! Qysh je? Qe mirë, jo? Shka lut? Do të kontrol trap, apo? Opa. Qysh duna? Okej. Përshëndetje. Hajde, Kevin. Hajde, Kevin. Apo gjejna i saj? Faleminderit shumë. Hë. Dola. Doli, vallaj. Ma ka, ka mërmonin. Hajde ta moj kamerën në shpejt, kujtna. Ragla qajna të jekë, veç m'ja kallzu krejt. Krejt e të sorin që shkon apo tani që ndodhe një për kamerës. Hajde të ragla se çantën, çantën që e kena pasë në shpinë, duhet me, me bo një kontrol të ragla. Ah, okej, normalisht. Apo më shini? Normalisht, rregull, ma, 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 I prej mediave të bën të lashe aty. Bukën me veti. Qysh, ha? Pa shtetën. A je për një intervist? Met, ai tash kamermoni pak i ka flokët e gjata të ragla, piti bedine. Të alakot, ta, sa dhe në flok, ha? A pak e vënohet. O, më shkoj dora. Një, dy, tre, një, dy, tre. Hajde reste në një, dy, tre, erdha. Tjetër erdha, që që, me backup. Hajde kontri. Hajde kontri. Honxho, honxho. Honxho kontribus. Honxho. Honxho. Hajde të rakla se hene. Hajde se hene. Pra dhe kjo 3-4 çanta o të rakla, një të qafës, një kështu. Po, hajde tash pak me, me na orientu, dhe më thonë, ke hy ka parkingu VIP, që është aty i caktum, që kanë pas mundësi njerëz me ble. Zona tash qysh ndahen pjesë. Edhe tash që prej kësaj kohe edhe mediat vetëm në këtë pjesë mujnë me hy. Tash të rakla, nëse do një me shku kënej është hyrja që njerëz normal, njerëz që janë me bileta të thjeshta, ose që e po. bojnë hyrjen prej asaj zonës tjetër, vinë prej asaj pjesës. Ose vetëm po startoj kështu. Ma mirë qëtu ma shkurt, së më bjen shumë pjesë. Hajde, hajde, hajde. Hop! Përshëndetje, qysh jeni? Paska dhe pisha këtu mëre? E, trakla, këtu është. Këtu është vendi për momentin, se më më qënova dhe në pak. Për e me, a? Që trakla, qysh po e shihni jo, ka njerëz, mhm. po, pritjem, mu mush trakla, mu stërmush. Janë edhe këto trakla që bizneset që janë këto që kanë chill, chill zone, aktivitete po. mu ul, e kështu detaje tjetër.